Ëntërja e gjykatës kushtetuese Vitore Tusha ishte e dyta që u përball me trupën gjykuese të Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Ndryshe nga kolegu i saj Fatos Lulo, Tusha u përball vetë me pyetjet e trupës gjykuese të drejtuar nga Alma Faska. Relatori Hasan Xhaktari tha se Inspektorati i Deklarimit të Pasurive kishte verifikuar pasurinë e gjyqtares, e cila e ka ushtruar këtë funksion për 26 vitesh, edhe sipas ILDKP-s, por edhe pas verifikimit që Komisioni i Pavarur i Kualifikimit kishte bërë, rezultoi që pasuria e Tushës të justifikohej me burime të ligjshme. Se i takon kontakteve të papërshtatshme, sipas informacioneve të siguruara nga Drejtoria e Informacionit të Klasifikuar, rezultoi që gjyqtarja kushtetuese Vitore Tushaj të jetë pastër. KPK-ja ka verifikuar edhe 5 denoncime që kanë ardhur nga qytetarë të ndryshëm në kërkesë të gjyqtares, por nuk e përballet zonjën Tusha me asnjërin prej tyre. Në pikën e verifikimit të aftësimit profesional, Vitore Tusha, e cila mban gradën shkencore doktore shkencave të drejtësi, u përball me dy pyetje për të testuar njohuritë e saj mbi ligjin. Trupa gjyqësore e pyeti Tushën mbi bazën ligjore të mosdiskriminimit, ndërsa përfaqësuesi i UNM-s i drejtoi pyetjet mbi parashikimet ligjore të kufizimit të lirisë së individit. Tusha mori 15 minuta kohë për të përgatitur dhe dha përgjigjet e saj, përgjigje që u konsideruan të mjaftueshme si nga KPK-ja ashtu edhe nga UNM-ja. Në përfundim, avokati Arben Llana, që shoqëronte Tushën në mungesë të dyshimeve që mund të rrezikojnë detyrën e saj, kërkoi që komisioni të jap vlerësimin e përshtatshme për qëndrimin në detyrë ndaj Tushës. Komisioni i Pavarur i Kualifikimit do ta jap vendimin përfundimtar mëngjesin e të njëjtës.